Spitali rajonali për Shkopis mund të jetë ndër të paktet spitale ku nuk mungojnë medikamentet, të paktën ato kryesoret, por që ka një munges tjetër të theksuar, atë të mjekve specialist. Drejtori këtij spitali, Beqir Biçi, thotë se më emergjent është një mjek reanimator pasi fluksi madh i operacioneve, rreth 600 të tillë në vit, është i papërballueshëm nga një mjek reanimator i kontraktuar me kohë të pjesshme nga ana e drejtorisë së spitalit për Shkopi. Në spital aktualisht nuk mungon asnjë lloj medikamenti, duke filluar që ke materialet e mjekimit, ke shiringat, ke kitet, ke reagentët, si dhe të gjithë llojet antibiotikëve. Problemi i specialistëve është, edhe ky është problemi i mbartur nga vite, praktikisht nevojë emergjente që do ishte për Shkopin do ishte për reanimator. Ndërkohë spitali jon ka një fluks të madh operacionesh, domethënë në spitalin tonë mund të shkojnë deri në 800 operacione në vit. Ne e kemi ngritur përpara dhe në ministrinë këtë problem, ka dieni dhe ministria. Shpresojmë që një të ardhmë të shkurt do zgjidhet ky problem. Veç kësaj, spitali jon ka mungesë dhe të specialiteteve tjera. Konkretisht ne s'kemi ortoped, konkretisht ne nuk kemi otoiatër, nuk kemi okulist, nuk ose i kemi stabin, nuk ose i kemi të spitalit ton. Se siç e thash në fillim, spitali jon është spital rajonal dhe ka një fluks të madh pune, duke pas parasysh edhe qendra është larg. Po shpresojmë që një të ardhmë do sistemohet ky problem. Të gjitha ata studentë që kanë mbaruar studimet e larta për mjeksi, nuk preferojnë të rikthehen në vendin e tyre pasi tendenca është punësimi në spitalet private, ndonë se një mjekë reanimatore cila ka mbaruar studimet në shkurt, pritet jetë shpresë e vetme për përballimin e fluksit të madh të operacioneve në këtë spital.